Një konflikt për motive të dobta, i nisur 2 ditë më parë, i mori jetën një 54 vjeçari, i cili u sulmua me mjete prerëse dhe më pas humbi jetën në spital. Policia është vënë në ndjekje të autorëve. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 10:20 minuta të së hënës në rrugën Lambi Bonata, ku 54 vjeçari Luan Konfrecka është konfliktuar me kunetrit Alban Hyka dhe Vladimir Ismailaj. Ky i fundit ka një lokal poshtë banesës së viktimës. Zhurmat e lokalit e shqetësonin familje Konfrecka, dhe për këtë burime pranë policisë thonë se mes viktimës dhe dy autorëve të dyshuar ka pasur një konflikt të hershëm. Ndërkaq vëllai i viktimës tregon për News 24 se i vëllai ka qenë në gjendje të vështirë ekonomike dhe nuk i ka rënë në qafë askujt. Për çdo konflikt me autorët, ai ka vënë në dijenjë policinë, por ajo nuk ka ndërhyrë. Zakonisht për shkak se ne kemi qenë shtëpi ton me edhe problemet tona, ai po me edhe problemet e veta, jeton te punote mas më njërës vetë, ku kishtë në i punë, punota, pa bukërit e i shkretit, sa, ja di shpirtja ti, shpirtja ti dhe di. Pasta e se qa ka pas konflikt me këto me fjallë, e di e i, edhe i ka shku në polici, edhe kjo shkote në polici. Polici e të di shqiptarë, këto veprime, ku ke një ankes dhe ku nuk, pasu, nuk e di më të sakë, nuk e di sakë. Gjithmonë jela kishtë konflikt e gjithmonë vla e shkote. Edhe para 2 ditësh Luan Konfrecka është konfliktuar fizikisht me Alban Hykën për vendosjen e një tende tek lokali. Të hënën rreth orës 10:20 minuta, Luan Konfrecka i ka ndeshur në rrugë dy kunetërit dhe pas një sherri verbal ka tentuar t'i qëllojë ata me një tull, ndërsa ata janë kundërpërgjigjur duke e goditur atë disa herë me thika dhe janë larguar me njëherë nga vendngjarja. Viktimës i kanë ardhur në ndihmë kalimtar të rastësishëm, të cilët e kanë transportuar në spital, po për shkak të plagëve të marra në zemër, rrugës për në spital ai u humbi jetën. Forcat e komisariatit numër 6 janë vënë në kërkim të autorëve, si edhe po punohet për zbardhjen e plotë të rrethanave të ngjarjes.